Atëherë, miq të dashur, pra do të kemi në përgjithësi një javë të mirë, një mot që I përket muajit të shtatorit, një mot ku temperaturat më të larta do të arrijnë deri në 26-27 gradë Celsius, aty këtu e përmendi zoti Aliu do të kemi dhe rriga lokale të shiut. Besoj se do të jetë një mot I përshtatshëm për zhvilluar aktivitetet për muajin e rinis që do të filloj sot në komunën e Rauvecit. Dhe për të na treguar pak më shumë për aktivitetet që do zhvillohen përgjatë këtij muaji, ne kemi ftuar në studio Labinot Berishën, zyrtar për sigurinë njerëzore në departamentin e rinis në Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sportit, po ashtu kemi ftuar dhe Kastriot Lumën, kryetari I Kuvendit të të rinjeve të Kosovës. Mëngjesi. Mëngjesi zoti Berisha, zoti Luma. Mëngjesi dhe mirëserdut. Atëherë si çdo vit tjetër, pra dhe këtë vit shënohet muaj I rinis në kuadër të së cilit mbahen aktivitete të ndryshme. Këtë do ta filloni në komunën e Rauvecit. Sot është dita e rinis në komunën e Rauvecit, apo jo? Po, në Flanza, në fakt, besimi përmendi motin, unë besoj që sot aktivitetet rinore që do të fillojnë në Rauvec, po që do të jenë aktivitetet gjithë përfshinëse në gjitha komunët e Kosovës, mësoj për 2-3 gradët jashtojnë temperaturën këti vendi, sepse dhe dim që të rritë për tjelen vetëm energji pozitive. Andaj, Rauveci sot fillon me 4 shtator, që në fakt të zhdo shtë fillon të ditën e prantë, mirë për në ndërim të festës së Bajramit, kemi marrë një vendim të zhvendosim këtë ngjarje për 4 shtator. Kështu që sot aktivitetet në Rauvec fillojnë nga ora 10 dhe përfundojnë në ora 21:30, sot duke filluar me aktivitete me morale dhe pikturë që do të zhvillohen në të parku I qytetit në Rauvec, dhe aktivitetet do të jenë të ndryshme nga aktivitetet muzikore, zbavice, ato sportive, gjitha aktivitetet janë jo garuse në fakt, por që kanë për shtytje të pjesëmarrjen e trive dhe njëkohësisht integrimin e tyre në shoqëri. Po çfarë I pret gjatë ditës së rinjit në komunën e Rauvecit? Në fakt I pret qendra rinore si një organizatë e fuqishme që është në Rauvec, në bashkëpunim me drejtorinë për kulturën dhe sport në këtë rast që dëshiroj të falenderoj zotin Gadalin Shtavica që ka qenë mjaft aktiv që këtë ditë jo vetëm si Rauvec të jetë me aktivitete, por pasi që fillojnë aktivitetet e para në Rauvec të ketë dhe një simbolike për mbarë gjitha komunët e Kosovës dhe këto aktivitete do të kenë aktivitete unë e ceke gjithë përfshirëse sepse do të përfshirën dhe pjesa e komuniteteve tjera jo shumic që janë sërbë dhe komuniteti rëmë dhe ashkali që veprojnë atje dhe gjithësësi ajo që ne kemi mëndu do të ketë dhe një shtrirje në zonët rurale sepse gjithëherë nga njëherë jo drejtësisht aktivitetet e institucionet për përqëndrohen në përqendrët të mëdha ose në për institucionet shkollore mirë po ideja është që të dëpërtojmë në zonët ku institucionet shumë pak kanë qasje, si që janë fshatrat. Labinot, a keni menduar që Rauveci, ose komuna tjera ku do të organizohen, besoj do të flasim me radhë për gjitha ato, I kanë veçurit e veta, karakteristikat e veta, kur të mendosh për Rauvecin, gjithmonë mendja shkon të vera dhe rushi, a keni mund të përshtatni, për shembull aktivitetin rinor, që edhe rinia thjesht të involvohet dhe të shef këtë veprimtarin në komunën Rauvec? Në fakt, Rauveci tashmë ka fillu të jetë një vend atraktiv, prej një vendi që pothuaj se Rauveci është përmend vetëm me problemet e rrushit dhe produkteve të saj në treg që I ka pas si problematik. Është tashmë një ngjarje që ka fillu të jetë ngjarje ndërkombëtare e fuqishme, ku si vjetë pritë të digun rrëth 50.000 njerëz të marrin pjesë në Hard Fest, dhe ngjarja e ditës e rinis, sepse në fakt duhet kuptu që për komunën për kace, këtë ras për Rauvecin, nuk është muaj e rinis, po ditë e rinis. Brenda teritorit administrativ, komuna është obliguar të ofrej aktivitete brenda mundësive që I ka për gjithë tritë padale. Andaj, sigurisht që kjo I paraprin dhe Hard Festit dhe
Rravecin e ban koqa joshës në kuptimin edhe imazhit pozitiv, dhe unë besoj që ngjarjet e sotit rinore do të kenë një frym të re që do t'ju ndihmon edhe qytetarëve që të jenë pjesë më aktive në gjë. Mos harrojmë se sot në Rravec me pothuajse ekziston edhe një ngjarje që rastisht mund të them nuk ka ndërlidhje, mirë po që ka të bëjë me emocionet tona në fshatin ndaj Rravecit, po ashtu mbahet dhe tubimi përkujtimor ku do të përkujtohen 15 dëshmorë dhe martirë, dhe që ne që e kemi ndërlidhje dhe me aktivitete rinore, po ashtu edhe në atë fshat. Dhe besoj se këto aktivitete kulturore janë shumë të dëshiruara, sidomos për komunitetin e të rinjëve, apo jo, Kastriot? Po, atëherë, unë sot jam miftuar këtu në emër të Kuvendit të Rinjëve të Kosovës, mirë po besoj që mund të flasë edhe në emër të kolegëve tjerë nga organizatat qeveritare, për faktin se ne i mirëpresim të organizime që vinë prej Ministrisë të Rinjës, Kulturës dhe Sportit. E sidomos kur bëhet fjalë për qytetet, sidomos si tha drejtori prej zonave rurale, për faktin që ne si kuvend jemi të shtrirë, jo përveç qendrës, jemi të shtrirë edhe në 12 dej komunale, sa e pashën e tri prej këtyre qyteteve ku do të mbahet muaji i rinis, neve se i kemi dejet e themeluara, kështu që tri tanë do të mundohen që të jenë pjesë e këtyra aktiviteteve. Merë mirë që janë përfshin, sidomos qytetet ku ka gjithë përfshirje prej të gjitha nacionaliteteve, për faktin që ne për shambull vjetë kemi pas një projekt që e kemi realizu në Lipjan, ku për qëllim ka qenë socializimi i të rinjëve të komuniteteve të ndryshme. Ka qenë një projekt shumë i mirë i cili në fund i ka pas ato rezultatet e veta. Ne si tri jemi shumë falëndërues ndaj Ministrisë Kulturës për këto organizime të cilat po i bën. Sidomos shfrytëzoasin me falëndëru drejtorin e departamentit të rinjës, zotrin Gjeva Bajrami, i cili puna përkra gjatë tërkohës. Andaj, ne si tri shpesojmë që ta shëtutje në gjdo aktivitet, në gjdo organizim të Ministrisë Kulturës të ftohemi dhe pse jo të kontribuim në atë që është e nevojshme për vendin tonë duke i shërby aktiviteteve në mënyrën më të mirë të mëndshme. Mirë, Labi, sot da filoni me Rravecin, besoj se do të shtrirën aktivitetet edhe në komunat e tjera. Si bëhet përzgjedhja në fakte komunave? Ndryshon nga vitin e vit, si e keni menduar këtë? Po, ndoshta nuk është përshka kohës e rëndësishme të përmend gjithë, se po është në studje vetëm RTK një fleksibile i dha komunët ku do të zhvillohen. Faktikisht, vetëm një kronologi të shkurt po përmledhe, në 2001 Departamenti i Rinisë i asaj kohë në ndërtimin e Skënder Bushtrakët ka fillu javën e rinis. Pastaj është kuptu që ka një interesim të madhë të ngjarjeve, dhe dikur në vitin 2005 është si koncept muaj i rinis, në atë kohë 30 komunë, 30 ditë, 30 komunë. Ideja është që kënë të ketë një përfshirje të gjithë të rinjëve, të gjitha komuniteteve, pa dalë. Dhe ideja është që në gjdo komunë me shku, në gjdo vend, me qëllimin e vetëm që atjet ju ofrojmë mundësi, shpres dhe rekreacion trive. Funit trive nuk ju interesojnë fort politika. Funit trive nuk ju interesojnë dhe shumë probleme tjera sociale për jashtimisht rasteve kur atinve ju mëngojnë gjonet konkrete. Atëherë e ideja është që ne nuk do të thotë që vetëm aktivitete rekreative që duhet të ofrojmë, por për neve është e rëndësishme që edhe të njëjtën kohë të nxisime ata që të marrin pjesë në programet, në fuqizimin e tyre, në përndërmasi, sepse neve na intereson të rritë të tanë të fuqizohen edhe në kuptimin e asajna që ata janë në prag të krijimit të familjes së re, dhe ata të kenë kapacitetet të mjaftueshme që paktën të kenë guximin për me ndërtu një familje. Sepse Departamenti i Rinisë, në bashkëpunim me Ministrinë e Punës, Mirëqenies Sociale dhe me partnerë tjerë, ne tani më kemi fillu dhe të subvencionojmë ose të përkrahim trit në krijimin e bizneseve të reja. Ne ndërtojmë programe dhe të edukimit shëndetësor për trit, qoftë në aspektin e edukimit seksual, qoftë në aspektin e sëmundjeve transmituese. Po ashtu ne jemi të punu fuqishëm dhe në programen e sigurisë njërzore, ku edhe tani më për këtë vetë është moto ndërtimi i paqës për tri, sepse është një moto globale e bazuar në rekomendimet e OKB-s që e kanë vendosë për 12 gushtin ditën ndërkombëtare, dhe ne kemi vazhdu me këtë rend që t'ja kushtojmë ndërtimit paqës për tri.
Domethënë, angazhimi për muajin e rinisë ka një përmbledhje të përgjithshme të asenat çka triun e prek, çka triu dëshiron. Po, dhe ju gjatë vitit besoj se hulumtoni për të parë se çfarë në fakt të rinjeve ka një interes. Sigurisht që Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit gjatë vitit bën edhe hulumtime të ndryshme, jo me hulumtime të jashtme që janë kompani të ndryshme, të cilët ofrojnë të dhëna statistike nga shqetësimet e trive, nga dëshirët e trive që ne në kuadër të planit të veprimit dhe strategjisë rinore që në këtë vit vetëm është në rishikimin dhe riplotësimin strategjia dhe planin veprimit, gjitha ato shqetësime dhe rekomandimi ne i përfshim planin e ri bashkëpunim me shoqërinë civile duke qenë pjesë e grupeve punuese. Tashmë janë themelu dikon 7-9 grupe punuese që faktikisht do të angazhohen gjithë ekspertë që ne i njohim, qoftë nga organizatat ndërkombëtare, qoftë nga shoqëria civile, po edhe nga pushteti lokal, nga dhe ai qendror me qëllim që ta kemi një strategji dhe plan veprimit të mirë dhe të nevojshëm për tri. Mos harrojmë se ne kur themi për muajin e rinisë, sikur nga një herë pa krijohet përshtypja se aktivitetet trenore fillojnë këtu me muajin e rinisë dhe përfundojnë me muajin e rinisë, ne gjatë gjithë vitit zhvillojmë aktivitetet e ndryshme. Ideja muajit të rinisë është si koncept sensibilizimin dhe të institucioneve tjera, sensibilizimin dhe të qytetarëve, sensibilizimin dhe të rinjeve, sepse nga një herë është e padrejtë të gjykimi ku thua që ministria ose disa sondazhe që i bëjnë, sa të ri kanë informacion për muajin e rinisë, sa të ri marrin shfrytëzojnë produktet e departamentit të rinisë. Duhet mos harro faktin dhe buxhetin dhe mundësitë reale të ministrisë cilët i ka kashi nevojës dhe trive. Unë mendoj që çfarë do të qeveria, cilat do të qeveri, kush do të qoftë që vjen për shtet, qoftë në nivelin lokal, qoftë në nivelin qendror, duhet të mendoj seriozisht për fuqizimin e trive, për përkrahjen e trive, sepse nuk mjafton kjo që trit janë e ardhmja dhe e tashmja. Trit duhet të jenë brenda institucioneve, trit duhet të jenë me kontribut profesional, të shfrytëzohen energjitë e tyre, të dijes dhe mundësi tjera që ata i ofrojnë. Kastriot, ju e përmendët që këto takimet e rinisë, që është muaj i rinisë në Kosovë, krijojnë edhe ura ndërlidhëse mes grupeve të caktuara, të marginalizuara, etnike, madje. Në fakt, sa po e arrini që ti involvoni këto grupe dhe sa po ndikojnë këto organizime që njerëzit afrohen më afër njëri tjetrit? Realisht, në vitet e fundit ka qenë shumë e vështirë me pos kontakte me tritë komuniteteve tjera, mirë po të e pos parasysh këtë përkroje që po na i bojnë ministria, komuna apo institucionet tjera, ne kemi arritë që me kriju uralise edhe me bu aktivitetet përbashta me tritë komuniteteve tjera. Për shambull, nëse në qytetet ose në Vëbërdës ose Lipjani i ka të gjitha komunitetet brenda qytetit, kemi Ashkali, Serb, Rom, Egjiptas, Turqit dhe Kroatët. Nëse bëhet një aktivitet dhe përfshihen gjithë ta tri, atëherë unë mendoj që është diçka shumë e mirë, e cila kishë shumë në të ardhmen, që këta tri, pse jo mos më kanë pjesë e përbashkët rrugës integruese për trive në nivelin ndërkombëtar. Tjetra, që kësha vlenë me cekë, është se në si kuvend kemi domthonë projektet të cilat i bojmë edhe i dërgojmë në Ministrinë e Kulturës apo në për institucione, ku pas taj me përkrojën e tyre, ne arrim me i realizu ato në për të gjitha qytetet ku i kemi degët, po dhe aty ku nuk kemi mundomi me gjithë tri që me i përfshi, që me ngrit një qytetari aktive në për të gjitha këto komuna. Ne kemi pas në plan që me i organizu disa debote, në për çdo komunë, tash kur është koha e zgjedhjeve lokale, pa dashur në hin politik, mirë po kemi pas si qëllim me e bu fuqizimin dhe ngritjen e rolit trive në për politika lokale, pse juën mos më përfshi listat e këtyre mos me qenë me tri për faktin që përbesojmë që tash të e pos pararsysh nivelin e shkollimit trive, mendoj që do të ishin më të sukseshëm në udhëheqjen e Kastriot, sa po arini që përmes këtyre organizimeve që i keni të socializoni të rinjët e komuniteteve në përgjithësi që jetojnë këtu në Kosovë?
sa po tregon të fryshme në fakt këto aktivitete? Dhe, a jetë mjaftuash? Ato pak aktivitete që i kemi mbojt, i kemi po që e kanë një pozitivitet të këta trije. Si rinjohin në diçka. Është një disponim shumë i mirë i trive, cilë kanë shumë dëshirë me bashkëpunuën edhe me u taku me njëri tjetërin për aktivitete të ndryshme. Mirë po, edhe pse kemi posë përkroj, me mendoj që kemi nevoj edhe për më shumë përkroj nga të gjitha institucionet. Nëse e kemi atë përkroj, bësej që kemi me arrit me bu një socializim në për të gjitha komunat dhe në me gjithë tritë të gjitha komunitetet. Mirë, atër nëse nuk keni diçka tjetër me shtu për fund saj përket muaj të rinis, ne ju falenderojmë për kohën që ndatë me shikues të programit më gjithësit. Rekomendimi jenë është vetëm sa ma shumë programe për inore, ama një programe për inore me VIP në emision. Vetëm me muzikë, për edhe me temat saktuara. Normalisht, duke pas parasysh rëndësin që rinia e ka në Kosovë, kemi rritë shëndosh besoj edhe më tutje, ne ju falenderojmë që ishit pjesë e programit më gjithësit. Falenderit dhe suksese, urojmë që muaj i rinis shkoj ashtu si që ju e keni planifikuar. Falenderit. Atër që gëzëruar, rada është për informacionet e fundit nga sportja dhe qëfar parashijet të ketë në ditët në vijim. Jemi në vlugun e ndeshjeve futbolistike për kualifikime në kampionatin evropian, futbolit, vësaj. Kosova ka psuar nga Kroacia për sëri, 1-0, si kur e përjetua më rëndë në fillim, kur Kosova u pranua në FIFA, por tashmë jo që duam të mësohem e me humbje. Mirë, ndeshje në radhës e luar nesër të ndëruar shikues, ndërsa Zvicra ndodhët afër kualifikimit për botrorin në Rusi. A që e nga kualifikimit për botrorin në Rusi. U zhvillua ndeshje dhe faze grupeve të kampionate europian në basketbol, të shofim kronikën se qëfar në sjelojnë.